Brëmë u zhvillua finali edicionit të tretë të shtëpisme të famshme Shqipëri. Pas një transmitimi maraton që mizin baroi rreth orës 3 të mëngjesit, fituesi u shpall Egda Ceno, e cila në dyshën e fundit mbeti me aktorin Julian Deda. Ky fundi duke që e pranoi mjaft mirë faktin që doli i dyti, por dy emra nuk e ka bërdin dot. Ishte Meritan Mikiqi, i larguar i parë për befasinë e Shumkujt, ai që lëshoi sallën bashkë me Ilnisën, partnerin e tij në këtë format. Një të veproj dhe Romeo Vesha, i cili vetë doli dhe më dobo se i vëllai, duke u ranguar i treti. A i ka lëshuar salën duke mos qenë prezenteri në fund të programit, konkretisht, momentin kulminant të shpallës e fituesis. Për njët nuk ka vepruar partnere e ti Heidi, që ka respektuar programin deri në fund duke mos ndjekur nga pasti Ilnisa. Madje Heidi, shihet teksa duar të rket fituesen. Ndryshe, këtë herë nuk pati tensione, si kurse në shtëpinë me të famshëm nr. 1, kur po nga Romeo, kishte plasur sherrin me sigurimin përgjatë publicitetit, pasi Donati doli i dyti.